Po kështu duhet ecim më tutje me bërthamat rinore që kanë filluar të krijohen në gjithë territorin dhe me ambicien që brënda këtij viti ne të kemi një rrjet rinor të larmishëm në të gjithë territorin, një rrjet rinor të shliruar nga të gjitha hijet e të shkuarës dhe një rrjet rinor të hapur ku për secilin ka një vend dhe ku të gjithë të rinë së bashku mund të ndjehen mirë pa hyrë në atë rrugën e vjetër të bryllave dhe të konkurencës së smur që praktikisht e pengoi për kaq shumë vite Forumin Rinor Socialist që të ngrej kokën. Paralelisht duhet filluar në një herë me rjetin e koordinatorëve të Partisë Socialiste, me koordinatorët për çdo qark, me koordinatorët për çdo bashki, dhe pastaj me koordinatorët për çdo njësi dhe kështu me radhë në të gjithë territorin, si një rjet komplementar me rjetin organizatë.